Maqedonia nuk ngjet prapa vendeve të rajonit kur janë në pyetje reformat në gjyqësor. Ishte një nga konstatimet e diskutimit të sotëm me temë si deri tek një gjyqësor evropian. Zëvendës kryeministri për Eurointegrime Fatmir Besimi tha se çdo gjykatës duhet të jetë i pavarur dhe transparent në dhënien e drejtësisë dhe barazisë për të gjithë qytetarët dhe subjektet në këtë vend. Krijojmë një gjyqësi ku do të vlejmë parimet e pavarësisë, pranshmërisë dhe integritetit gjyqësor. Për çfarë gjyqësori flasim, pyeti Orhan Ibrahimi i PDSH-s. Sipas tij, në Maqedoni nuk ka sundim të së drejtës. Gjyqësori, siç tha ai, është i partizuar dhe i politizuar. Deputeti i PDSH-s kishte edhe vërejtje për udhëheqjen e BDI-s, për faktin se, siç tha, 12 vjet udhëheqin me Ministrinë e Drejtësisë, ndërsa nuk kanë bërë kurfar reformash. Pse shpërngulen shqiptarët? Pse vriten? Kush e bën shpërnguljen e shqiptarëve? Pse ndodhë ki helmim masiv? Nuk ja asocojnë këto të diktatorët si Asadi tash në Siri dhe Saddam Huseini? Kemi një pushtet gjyqësor të mbushur me gjykatës dhe prokuror të inkriminuar, tha Ibrahimi. Ndërsa sot ne kemi këtu deputet cilët kanë thy procesin zgjedhor, kanë hymere, vole, vend votime. Kemi ministër i cili ndjeket për institucioneve amerikane për korrupsion të aferës Magjar Telekomit. Si pas ti, duhet urgentisht të sillet ligj për dekriminalizimin e politikës. Lidia Dimova e LSD më shprehi pak nasin për si që tha pengesat e vazhdueshme në të cilat has prokurorja speciale publike. Ja, ligjit të cilin e propozoi Katica Janeva nuk arriti të kaloj, pra nuk ka bashkëpunim me pushtetin. Ajo reagoi edhe për buxhetin e zvogëluar dhe numrin e pamjaftueshëm të kuadrave në fushën e gjyqësorit. Paraqitja e saj shaktoi reagimin e deputetes së VMRO-DPMNE-s Maria Angelova. Është dekutante të thoni se prokuroria speciale publike nuk mund të punoj dhe të funksionoj, sepse i mungon kafe bërse ose pastruesja, ndërsa ato që duhet i dorëzohen, pra bisedat e përgjuara, nuk janë tek ajo. Sistemi gjyqësor nuk mbështetet në prokurorinë speciale publike, tha Rangelova. Liliana Popovska e partisë Dom konstatoi se kemi proces gjyqësor prokurorial të çrregulluar, ndërsa burgjet sipas saj janë të stërmbushura.